shkua për të debatuar rreth funksionimit të kuvendit komunal të Prishtinës. Por opozita u detyrua ta lëshoj sallën e kuvendit komunal dhe ta bojkotoj mbledhjen. Kërkesa për bojkotim u paraqet nga Halim Halimi i Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe Eman Rahmani nga Lëvizja Vetëvendosje. Halimi kërkoi të di arsyen se pse nuk i ka mbajtur dy mbledhje në muajin korrekt dhe pse nuk është bërë konstituimi i komiteteve. Te di, kryesues, pse nuk janë marrë këto dy mbledhje, pse s'është bërë konstituimi i komiteteve si trupa ndihmëse të kuvendit. Kjo është, për ata unë mendoj që është mirë, hyrë në renditje dhe bisedojmë, pse nuk po funksionon qysh duhet kuvendit. Ku është parë? A i tutje ka kërkuar të di se pse në rendite në muaj ngushte ka si e kryesia bartjen e bugjetit të pashpenzuar të të hyrave vetanjake nga vitit 2017 në vitin 2018. Shpjegim për mungesën e një raporti për mbajtjen e bugjetit dhe edhe kryetari Prishtinës Shpend Ameti, si pas të cilit këtë po e pengon mos rishikimi bugjetor, vendim të cilin e ka marrë qeveria e Kosovës. Arsyen kryesore të kësaj, ka të bëjë me faktin që na si vjet nuk kemi pasur edhe rishikim buxhetor. Ne materialin e kemi gati, po e presim vetëm të shohim me nënshkrimin me pallatin e rinisë, sepse qeveria ka vënë nënshkrimin e kalimit të pallatit të rinisë. Me çrast në vend se të na ndjekin neve përmbaruesit me një herë si kalon ky nënshkrim dhe të na i marrin paratë. Kryesuesi i seancës Agim Kuleta tha se me 22 vota por u miratua renditës, mirë po në mungesë të korumet.